800 lek në muaj. Kjo është shuma që do të përfitojnë 191.500 familjet në nevoj në të gjithë vendin për të përballuar rritjen e çmimit të energjisë elektrike. Zyrtarisht, vendimi i qeverisë ka hyrë në fuqi. Por këta familjar ankohen se energjinë e paguajnë pa diferencime. Asnjëherë nuk ka marrë një ndihmë për shkak të ulet, se thanë që do të japin shtesë, nuk kanë dhënë asnjë shtesë deri tani. Sa lekë ka dhënë? 20-30 vjet. Nuk janë ulur asnjë lekë, nuk janë ulur. Sa kilometër harxhon? Harxhoi 400. Drita pa 30-40. Ju është bërë ndonjë zbritje? Asnjëherë zbritje, asnjëherë zbritje. Të muaj s'keni marrë asnjë zbritje? Jo, jo asnjëherë s'kena marrë. Sa kilometër harxhon? Harxhon goxha harxhon. Pensionistët, invalidët dhe personat me aftësi të kufizuar janë në listën e përfituesve dhe fondi dhën nga qeveria është 260 milion lek. Sipas drejtorit të shërbimeve sociale Nexhmedin Demani, shuma e kompensimit nuk do të jepet në dorë, por do të jetë kesh i cili do të bëjë diferencimet në kuotë. Strukturat e pushtetit vendor, bashkitë dhe komunat do të dërgojnë listat e këtyre familjeve në agjensit e keshit ku bëhen pagesat e energjisë elektrike. Të gjitha këto familje që ta përfitojnë rimbursimin, duhet të paraqiten për të pagu konsumin e energjisë elektrike që kanë bërë për muajin përkatës. Në Shqipëri ndihma ekonomike varion nga 2000 lek në 6000 lek të reja në muaj.